Jemi te kër rubrika e modës për të përmbyllur... Prisje një moment, apo jo? Po në fakt shumë i urtë po më dukesh. Jo, nuk jam i urtë, po e prita momentin dhashtë, në këtë moment e prete, Evi, unë jo do ndërhyqë më vonë. Edhe ndërhyre më vonë. Jemi të kapsira e modës. Jemi të kapsira e modës dhe pa tjetër të kapsira e modës më festive, pasi sot do të flasim për veshjet e meshkujve për ditën e fund vitit. Si duhet të vishemi dhe si nuk duhet të vishemi. Jo vetëm për ditën e fund vitit, pra jo vetëm për mbrëmjen e fund vitit, por për periudhën e festave. Pra Krishtlindje, gjithë. Ajo javë është shumë festive dhe mund të kemi darkën e vitit të ri, mund të darkojmë me të punës dhe tre ditë më përpara. Dhe ka këto kompani që bëjnë festat e tyre. Që gjë aty? Veshjet, le të themi, festive. Do të diskutojmë për këtë. Çfarë është mirë që të vishet, çfarë nuk është mirë që të vishet. Kur do gjukohemi si too much, si që përdor anglezi shprejen, pra të egzageruar, dhe ku mund të gudzojmë, sepse ne edhim që disa elementë është mirë që ti kemi, sepse tradita i do ato elementë, që edhe ne, nëse duham të jemi cool, pra të veshur bukur dhe atë natë dhe atë ditë, nëse është drek ose darkë, pse e mos t'i kemi. Ka një tendencë të quditshme në këto ditë, preferohet shumë diza edhe nga ana e femrave, po të këmeshkuj që farë ndodhë, Arion? Shiko, në përgjithsi, ky vit është me fatë për vajzat, kështu që kanë pas mundësin që veshjet, le të themi, me temina që kanë veshur gjatë gjithë vitit, t'i riveshin, pra edhe pse i kanë konsumuar, mund t'i riveshin për periudhën e fund vitit, pasi në fund vit, në përgjithësi, temina, xixat, shkëlqimi, është materiali, le të themi, që i favorizon më shumë nësë shumë t'i vajzat. Edhe pranon. Dhe djemt në një farë mënyre, por jo të egzageruar, dhe pikërish për të gjithë do të diskutojmë, sepse kemi parë dhe propozohet dhe në për internet, kompanitë më dha mode, propozojnë kombinime gjaketash ose kombinim gjaket pantalonje lek me xixa. Problemi kush është që kompanitë më dha i propozojnë dhe për një kategori të caktuar personash, të cilët zbresin nga një makine caktuar dhe shkojnë në një ambient të caktuar dhe pompoziteti, egzagjerimi tyre është justifikuar nga shtresa tyre sociale, nga shtresa shoqërore me të cilën ata frekuentojnë ose do të darkojnë. Pra, në një farë mënyre është e tolerueshme. Tani, nëse ne në Shqipëri, le të themi, do shkojmë në darkën më festive, në darkën më të shtrenjtë që është në kryeqytet, do të vishemi me xixa, ne për mendimin tim nuk e justifikojmë. Do stonojmë shumë. Do stonojmë, sepse dhe Shqipëria, moda, sado me pamje nga Europa të jetë, ose nga Amerika, ose le të themi nga jashtë vëndit, prapë se prapë është duke ecur për para me shkallë të vogla. Kështu që ende nuk kemi arritur tek xixa, mashkulli i veshur me xixa nga kokët edhe t'i komentojmë, të shëjmë, a duhet jemi komod, duhet jemi elegant, flasim për ditet, unë po qëndroj pak tek fund viti. Me që diskutuam, gjaketën me xixa, gjaketën me nuansat të forta. Atere, duhet të dim ku do të darkojmë, duhet ose të drekojmë, duhet të dim me kë do të drekojmë dhe darkojmë, sepse është shumë e rëndësishme të dim me kë jemi. Nëse jemi me kolegët e punës dhe me shefat e punës, ata do në tolerojnë dhe në një pikë të caktuar edhe veshjen tonë ekstravagante. Nëse jemi me, marim shëmbullin e një nga, kjo është një veshje skandaloze për shumë, po që e veshin me shkë. Kjo gjaketi jo për shumë, është për një... Do t'i diskutojmë avash-avash, po të mbyllim qka po diskutonim më për para. Nëse jenë një takim dhe jenë një dark festive me, letë themi, prindrit e partneres, ose me prindrit e partnerit, me siguri nuk do të vishesh si një clown, sepse në një farë mënyre mund të para gjukohesh dhe të të mendo që kjo është e veshja me mirë që ti kishe në garderob e cila të prezenton ty tek ne, pra edhe pse mund të të njojnë mirë, është pak egzagjeruar. Kështu që mendoj që elementi që jep shumë rëndësi dhe veshjes është me kë do të darkojmë ose do të drekojmë. Dhe duke ditur me kë orarin, mund të të vendosim edhe si do të vishemi. Nëse jemi në një dark ose drek me shoqërinë, periudhën e festave, absolutisht që aty mund të bëjmë dhe karagjozin. Pra mund të tentoj me një xhaketë që mund të jetë me shumë xixa, mund të tentoj me
me një kravat që mund tjetë me shumë... Këtë këmishën një asë në mishë. Këtë këmishën absolutisht. Këtë këmishën një. Atëre, pse i kemi marrë disa shëmbuj dhe unë e di pse e keni bërë ju këtë gjë, për të kuptuar që jo gjithmon elementi festiv i përkthyer në veshje është cool, pra është bukur. Më pëlqen ky elementi festiv i përkthyer në veshje. Po, sepse do ngjajmë ne si pema e vitit të ri, e kupton? Po të qëndrojmë shumë pa lëvizur mund të na varin xhaketë, ose mund ngjajmë edhe si mobilje. Si mobilje. Kështu që duke e ditur edhe një herë me kë jemi të ndihmon shumë. Siç thash, me miq për shembull, nëse është një dark në pub ku përveç se do të pihet birë, mund të hahet diçka me duar, pra është një le të themi një ambient sportiv. Sigurisht dhe unë do ta këshilloja madje të guxonim në lidhje me veshjen. Pse? Sepse miqt e tolerojnë. Dhe ata vetë do të bëjnë një batutë të shkurtër mbi xhaketën, ti do bësh le të themi epiqendra e një diskutimi të vogël. E lejon situata. E lejon absolutisht situata. Mund të tentosh edhe me një kravatë të madhe, ngjyrë të kuqe për shembull për të bërë pak clownin e situatës, sepse pikërisht duke qenë se është fest, pra më vonë do hiqen xhaketat, njerëzit do festojnë, do kërcejnë, një gotë më shumë alkooli, sigurisht do japi pak më shumë ritëm dhe mbrëmjes, absolutisht që mund të tentojmë edhe tek veshja. Pa u egzageruar, kjo do të thotë mos të vishemi si për karnevalet, po të vishemi si për festën e vitit të ri ose festën e Krishtlindjes. Në fakt vjetre, përdorimi i aksesoreve, një papion i kuq ose një kravatë kuqe. Unë do të guxoja pak më shumë nëse do të kisha mundësi të jepja një këshill. Do të guxoja pak më shumë sepse ne meshkujt e kemi shumë të kufizuar. Për shembull, kjo është një veshje dhe kjo është një veshje klasike, e cila në ngjyrën e saj të parë, pra në ngjyrën e errët, është një veshje që ti mund ta shohësh të veshur një djalë, të themi, në thonjza kudo. Po. Por në ngjyrën e saj më të fortë, të kuqe, është një veshje që absolutisht do të bie shumë në sy dhe mund të tërheqë vëmendjen tek miqt, mund të tërheqë vëmendjen dhe tek ambienti festiv pra me shoqërinë. Nuk do ta këshilloja për shembull këtë veshje që kemi tani në ekran në një takim me le të themi kolegët e punës pak eksagjeruar. Do të spostoja, do të isha pantallonin, do ta vishja pantallonin e zi, do të mbaja vetëm pjesën e kuqe, pjesën e sipërme që të kishte një thyerje. Të kishte një thyerje të pakën ose do të mbaja jelekun duke kombinuar dhe me një element tjetër të kuq. Pra do të jemi shumë të vëmendshëm me çfarë do ta kombinojmë elementin për të ditur se ku do të shkojmë më pas. Por të guxojmë është për mendimin tim kryefjala, sepse është festë. Një gjë më shumë na i tolerojnë. Mos të kemi atë ndjesinë të me do e mos që të jemi strikt ndaj rregullave. Okay. Në këtë rast edhe meshkujt, duke qenë dhe po të tregoja që gjatë vitit kanë ato veshjet e tyre standarde, pse jo mund të tentojnë diçka më shumë, siç thamë elementi i kravatës, elementi i papionit në ngjyrën e kuqe. Por pse jo dhe një jelek në ngjyrën e kuqe. Unë personalisht do të këshilloja nëse donim të ishim dhe shik dhe veshur shumë bukur për situatën, materialin velvet. Materiali velvet të ndihmon për të qenë shumë shik. Shihet shumë po, fund vitit. Velvet, një golf për shumull vishnje, një xhaket velvet potente me pantallon të zi, me një shami të kuqe për shembull, pra e kuqja nuk duhet të mungojë. Ja, shohim edhe papionin këtu për shembull që është diçka që mund të vijë. Absolutisht, po, mund të vendoset papioni, mund ta mbajmë gjatë gjithë mbrëmjes papionin. Është bukur si e sheti si element. Është element që kërkon shumë estetik. Por pikërisht natën e fundvitit dhe për Krishtlindje kuptohet që edhe nëse nuk është në trajtën tënde, nuk është në petkën tënde papioni, kuptohet që ti e ke vendosur papionin për të tërheqë vëmendjen dhe për të sjell pak le të themi harmoni dhe buzëqeshje tek ata që do të darkojnë së bashku me ty. Por mos të harojmë që ne kemi dhe darkat në shtëpi, kemi dhe drekat në shtëpi me familjar, darkat të mëdha. Në shtëpi unë do këshilloja gjithsesi që të visheshim bukur. Pa papion. Pra, pa papion, por mund të veshim i pullover, për shembull, këtu kemi tek xhaketa që sapo kaloi, ishte një velvet shumë i bukur, nëse regjia na ndihmon mund ta rishojmë, mund e shohim dhe më vonë. Në shtëpi për shembull një golf do të ishte shumë interesant ose një pullover do të ishte shumë interesant me elementët e vitit të ri për shembull që mund të ishin kafshët, që mund të ishin topat e pemës, pra elementë të cilët risjellin pak alegri thot italiani dhe na bëjnë të dukemi dhe bukur. Një këmish posh golfit për shembull. Ja, si kjo këtu për shembull, mund të qëndrojë aty? Po, e kemi të shpejtë, e kemi të shpejtë gjithë dhe sa kthej kokën. Sa kthej kokën, ishte me golf edhe një xhaketë në fakt, që ishte diçka që mund ta përdorim gjatë
mbrëmjes së kryqlindjeve kur jemi në shtëpi. Në shtëpi për shembull, golfi ose trikoja, le të themi klasike me girokolo, me ndonjë element që rikthen pak atmosferën e vitit të ri, është absolutisht shumë e këshilluar. Një pantallon me xhepa francez, një pantallon me xhepat klasike francez, jo shumë i gjatë, me një çarape të bukur për shembull, që në momentin që do jemi mbas darkë, që po pim një gotë me familjarët tan, duket edhe çarapja shumë e bukur. Mos harojmë që veshja të jep edhe një tjetër, të jep jo vetëm një tjetër dukje, po të jep edhe një tjetër gjendje. Nëse ti do të jesh në shtëpi me tuta, me hudi, sigurisht mund të jesh shumë komod gjatë festës. Po nuk jep rëndësinë dur? Mungon diçka, mungon diçka. Dhe ajo gota e pirë me familjarët, i veshur sikur do të shkosh për të fjetur gjumë, do jepte më pak rëndësi atmosferës dhe ambientit. Sigurisht, nëse nata zgjat, një gotë bëhet 2, bëhet 3, do të lirohesh, do të ajqesh dhe golfin, absolutisht mund të vishesh me rroba shtëpie dhe të vazhdosh bisedën dhe... Golfin nuk mund ta përdorim në natën e vitit të ri, apo jo, Arion? Të them të vërtetën, nuk është se ka një rregull fiks. Nuk e këshillojnë golfin, këshillojnë zakonisht këmishën, sepse është më zyrtare. Por fundja, siç e tham, nëse ne gjendemi më mirë me një golf, jemi më komod me një golf, e kemi kombinuar me një xhaketë të bukur në rastin konkret me një velvet për shembull, dhe duam të dukemi shik dhe në një darkë shumë të rëndësishme, është një nga ata element golfi që të zgjidh shumë probleme. Pra me të njëjtin golf ti mund të vishesh në shumë situata të ndryshme. Në rastin konkret, nëse është një ngjyrë që rikthen festat, pse jo edhe natën e fundvitit, të paktën sipas shijeve të mia. Tani të gjithë kanë një tendencë, përfshirë edhe femrat, të shkojnë tek e zeza. Duke e thyer pak tek me ndonjë të kuqe, nëse s'është buzëkuqe mund të jetë një gjë kuqe në xhep. Unë leti kategorizojmë në dy makro kategori. Ata që investojnë për natën e fundvitit dhe ata që kursejnë për natën e fundvitit. Ka persona të cilët e mendojnë mirë veshjen, e dinë mirë ku do të shkojnë, e dinë mirë si do të duken. Pra e kanë një natë të rëndësishme, është sikur ditëlindjes. Ka njerëz që e festojnë, ka njerëz që nuk e festojnë. Personat që e gëzojnë atë ditë, pra e duan si ditë e bëjnë gati veshjen e tyre, pra repertorin e tyre të dukes e bëjnë gati shumë muaj më përpara. Ka nga ata të cilët ndoshta të njëjtin komplet meshkuj në këtë rast, të njëjtin komplet që veshin në të përditshmen e tyre për të shkuar në punë apo në për takime të rëndësishme, i shtojnë një element më shumë, i shtojnë një jelek, i shtojnë një kravat, i shtojnë një papion, i shtojnë një shamit të rëndësishme, ose pse jo i shtojnë një çorape me ngjyrë të fortë që mund të jetë kuqe ose vishnje, dhe në një farë mënyrë kanë kursyer nga ana ekonomike dhe kohore, po njëkohësisht ngjajnë bukur. Unë personalisht, nëse do të shkoja në një dark me rëndësi, pra me miq, një tavolinë e madhe, ku do të ketë muzikë live për shumë dhe mund të kesh mundësinë të ngrihesh dhe të kërcesh, do të vishesha mirë. Do të vishesha mirë sepse është fest, po bashkë me festën duhet të jesh dhe ti në harmoni. Nuk mund të jesh, si them, një element i jashtëm në që nuk një shkon fest, me një ambientin. Ti zakonisht çfarë do këshilloje, këmishën? Këmishën e bardhë, këmishën e zezë? Unë do të këshilloja këmishë të bardhë. Në përgjithësi, unë jam dhe po të më shohësh dhe në përdalje të televizive, sidomos edhe të premteve, kur jemi këtu së bashku, unë në përgjithësi kam këmisha të bardha. E preferoj këmishën e bardhë, sepse është, le të themi, neutraliteti i veshjes time. Unë në përgjithësi guxoj pak më shumë e veshjen, siç ti e di, por ama një element e mbaj gjithmonë klasik, që është këmisha e bardhë. Edhe ti e ke në fakt në çdo dalje, edhe shumë e bukur. Informoj të gjithë, kam më shumë se një këmishë të bardhë. Nuk është e njëjta. Arion, do shkojmë të shohim 2-3 foto që ke përzgjedhur për të thënë kur mos e bëni këtë. Nuk e di çfarë ke përzgjedhur, le ta shohim. Atëre, këtu jemi tek notat në fakt, do t'jepim edhe disa nota, kemi marrë disa VIP-a së bashku me regjin, kemi përzgjedhur disa. Janë 4 foto tani. Janë 4 fotografi, po. Asnjë nga këto veshje unë nuk do të këshilloja. Tani këto si One Direction a duken në kurim blet bashkë. Veshja e parë është, le të themi, për 0 pik, nëse do t'japim pik. Është për 0 pik sepse është kombinuar në mënyrë të tmerrshme me pantallonin, xhaketa. Nuk diskutohet. Pra, nëse duhet të dukemi bukur në një natë festive, nuk është veshja e parë ajo që unë do të vishja ose do të këshilloja. As armikut më mik që mund të kisha nuk do të këshilloj veshin e parë. 0 pik. Çdo gjë e kombinuar gabim. Këtu kemi versionin ende pa mjekër të Justin me të bardha. Justin Bieber, po i vesh totalisht me të bardha. Një natë festive me të bardha unë nuk do ta këshilloja. E di pse, sepse natën e vitit të ri jemi të gjithë pak më të shkujdesur. Që do thot mbas gotës së tretë, gotës së katërt, mund të bësh pis, mund të rrezikosh që xhaketën do ta kesh vendosur diku. Kështu që jo total white. Jo total white, sepse
do të kthesh në shtëpinë Total Black. Normale. Kështu që jo Total Black, zero. Zero, vazhdoj me zero. Me atlete më pas, do të ishte skandaloze, kështu që ai e ka bërë edhe mosha në atë periudhë. Po ishte për të kaluar pak në ekstreme. Rasti i tretë mund të themi që është nga të gjithë kostumi që mund të marrë një pikë të caktuar, sepse e ka thyer me një element, është ngjyra blu, është ngjyra e bardhë. Nuk do të ngjante keq një djalë i gjatë i veshur në këtë lloj mënyre. Por prapë, për lukun dhe për estetikën time, pra çka shohun si të bukur, nuk do ta këshilloja dikë që të vishet në këtë. Okej, iku edhe kjo. Le të themi që jemi te 2-3-shi. Te 2-3. Ja dhën një pikë. Atëre, veshja e fundit. Veshja e fundit nuk është e keqe. Nuk është e keqe nëse të gjithë ata që janë me ty nuk e kanë mendjen te ty. Nëse ti do që ata që janë me ty ta kenë mendjen te ty dhe të komentojnë për keq, vishu kështu. Okej. Okay. Okay. Që të treqësh vëmendjen. Që të treqësh vëmendjen dhe gjithë të merren me ty se sa keq je veshur. Ama nëse je një adetar i flakt dhe e do fort festën, do fort Shqipërinë, mund të ishte për 28-29 nëntor besoj duhet të ishte mirë kjo veshje. Po në shesh duke ecur drejt flamurit ndoshta, po jo për natën e 20 e madhe, duket se nëse do të kishte kombinuar, të paktën si do ta kisha zgjidhur unë këtë veshje, pantallon të zi, do të kisha hequr dorashkat, edhe pse këmisha është e zezë, të paktën do ta kisha kombinuar me pantallonin, me një rip po prapë të zi, këpucë të zeza, ndoshta vetëm duke mbajtur xhaketën e kuqe do të kishte qenë okay. Edhe se do ta bëjmë kështu, çfarë duhet të bëni sepse mbase e ndihmon më shumë. Arion, falë, nuk do mbaja flokët kështu. Jo, flokët diskutojnë kështu, nuk diskutojnë. Arion, falenderoj shumë. Shumë faleminderit. Dhe do të shihemi tani vitin tjetër, si vjen? Vitin tjetër i bie pas dy javësh. Pas dy javësh. Kështu që do më thuash si e veshur. Dakor. Do më thuash foton. Foto madje pse jo të bëjmë një gjykim duke ditur që do të vishen se si janë veshur. Bravo. Do e bëjmë kështu. Falenderoj shumë. Faleminderit. Të dashur miq, ne do të ndalim këtu sërish së bashku, do të shihemi të hënën. Mirupafshim.